să nu dă nimeni o prezentu, la mine tregu, deci ca për prejallin e ju. Që më bërhan kavaja, jo mi lindur me 9 maj 1923, zyrtarisht jo mi shkrum me 20 maj, për arsye se baba i zhvanu me shku me më lajmru, edhe kur ka shku, i kanë thonë, i vonu shumë, duhet me denu. Thot, atëre shkrune me 20 maj. Prej prindve, Hajrullahit dhe Gjevahirës. Hajrullahi ka qenë zejtar, roba qeps, i cili plot 65 vjet e ka pas dyqarin e vet. Bilim atëhere, kur i doj shumë që ja i menajtë në shpi mos me shku në punë, thoi ke me mëdhon ari, nuk shkoj pa e qelë dyqarin. Ka qenë një punëtor shumë i marë, i zëdhshëm, zëjtar, shumë i ndershëm. Nana Anvise, e cila në ka rritë 4 djelë e 2 vajza. Një vajzë saj, Shivizati, vdes 21 vjeçare. Ne të gjithë tjertë të shkollum, të lam, të pastrum, për narnës Gjevahire. Ja dim të gjithë për ndirë. Ne 4 vlazë dhe 1 motër jena gjallë. Oshtë shumë interesante se levizjet e familjës Kavaja kanë qenë prej Kavajës në Prizren, Top Gjiu, Qërka Gjiu, mande, kur kanë shku në Gjakov, i kanë thirë Kovaci, kur kanë ardhë 22-shin, 3-shin, në Prishtin, i kanë thirë Mustafa, në emën Bab Gjushit. Pasi, patën insistu, që me shku Mustafiq, baba, duke unis nga prejardhja, vendosi që me shkru Kavaja. Në vitin 1951, fletën zyrtarët Jugoslavis, unë ndru mbi emni prej Mustafës në Kavaja. Prej atë hershit e bajmë këtë emën. Unë, si inxhinier i diplomum, kom punu shumë vende, ma vonë e paraqes edhe historinë e punës time. Shkollimin fillor, baba jem e ka pas dyqanin në Mitrovic, në afërsi të tregut Mitrovicës, një ko shumë gjatë, thash përmi 65 vjetë që ka majtë dyqan aty. Edhe atëhere, kur smujke me dalë, shkojke, kone fundit, nga 5-16 vjetë të fundit jetës tina, ka utu prej Prishtinës pasi që gjithë vlaznit u shpërngullon prej Mitrovicës në Prishtinë. Edhe ai karnu me vlaun tim të tretin, Ramadanin, e kam pas një jetë në harmoni, një jetë e cëda pikrisht me vizionet e tina, ka qenë ajo që ka kontribu një harmonie. Asë njëherë nuk ka insistu që ti e në kojshi. Bilim për kundra zi, ka kërku se cilë i prej neve me qenë 4 qoshet e qytetit, që mos me qenë afër. Mirë po ajo s'ka qenë arsy që çdo dile me nxezin e kena hongër bashkë. Pasi kena edhe fenë muslimane, ne asë një bajram nuk kena bo ndarës, të risa kanë qenë prit në gjallë, gjithmonë zbashku. Mirë po, a dit, ose dilëve, kur ishëm për mëngjes zbashku, u bojke si me qëndarësu. Se se cëdhe e kishë familjen e vetë, se cëdhe e kishë obligimet e veta, e kishëm ka herë ka një burim për
përmirësimin e rogave një pastrim kimik në Mitrovic, me cilin kishum tyra edhe ato u dojshin në katër verna të njëjta. Edhe pikrisht ajo na mundësojke që me pas një jetë solide, pa pëngesa. Mirë po, shkollimi s'ka qenë bashkë pa pëngesa. Shkollën filore edhe të mesme e kum kry Mitrovic. Atëherë u hapë shkolla e nalt teknike, vazhdova studenti numër një me indeks shkollën e nalt teknike. Po jo edhe i pare me kry, ma vonë e kum kry. Mirë po, ajo më mundësoj që më ndej me qenë student i Universitetit Beogradit, në Beograd, ku fakultetin e kryta 6 muaj para fatit. Kishte problem me diplomu, o dofke leja e veçant e rektorit, për arsye se une nuk kisha nevoj me regjistru semestrin e 9 për me diplomu, mirë po, gjitha ato u regullur edhe me një sukses shkëllqyshum diplomova në Beograd. Shkollën e tretë e kum kry në Zagreb. Doktoraturën e kum pas të pregatitne, është interesante, du mi jo të regu, nuk e mbrojta. Për arsye se e pata pregatit një lamit veçant, teknika sigurisë në institutin e punës, i cilë ishte nishë. Para se me mbroj diplomën, ata më kushëzun që t'ju jepi një projekt, dikun afër 12.000 marka, që të jenë pare për institutin. Una isha në atëko drejtor general në Hantelezit, cementore, edhe më do këtë diçka absurde, që mi jo dhonë 12.000 euro për një projekt, pasi para saj e patëm themelu institutin e punës në Bilic. E une isha ndër ata, që pa ta kontribu në themelimin atë instituti. E tash, mi u dhonë aty në 12.000 euro, më do ke pak disha absurde, edhe ashtu që ata ma anullun doktoraturën, edhe pe atë sherit nuk doktorova. Mirë po, kjo nuk ka qenë arsy që veprimtari tjera, arsimore, shkencore dhe inxhinjerike, mos mi vazhdu. Ju kisha të rëgu pak për historinë e punës. Para se me vazhdu me historinë e punës, pa? Po du me i pyth për një pjesë shumë rëndësi, ju keni lim vitin 23, pa? Ka qenë lufta e dytë botërore, dhe më thonë. Dhe ju, a keni kujtime për i fëmiris, dhe më thonë, si ka qenë koha pas për fundimit luftës? Si ka qenë ambienti ku jeni rritë, ku keni lujtë, ose ku jeni shkollu, se dhe më thonë ka qenë një luftë kogja e vështirë dhe e dërmuse, edhe qëfar pasoja ka dojnë për shamë në mërjetin ku ju keni jetu, edhe në familjën e ju. Po, pasi që kom qenë praktikisht fëmi i lindu në luftë, se atëherë ka qenë ende luftë, më kujtohet shumë mirë se baba në atë kohë që shëdhaj më të regojke, se une si një vjeqar, dy vjeqar, nuk i maj mend që tha të pun, se maqinën e vetë për qepje e ka bajtë në Zhabar, një fshat afër Mitrovicës, edhe aty ka punu të sa është shliru Mitrovica me 23 nëndorë 24. Mandej, fëmija ime kanë qetë komplet edhnime e lidhun me aktivitetet prindit. Si fëmi vogël, çdo ditë shkojsha në dyqan, me i nimu babës, edhe më kujtohet si sot, si 5-6 vjeqar, kur hypsha në një sandëk, për me i nimu babës me i koros gjitha të tesha që i kesh kepaj. Do më thonë, nuk më pas fëmi me lojna, nuk më pas fëmi me nëjë dëfrim të veçantë. E vetëmi dëfrim i veçantë në atë kohë kanë qenë
Dar së qujtë në taçkicat, kanë qenë kupona të cilat u dhoshin për ushqim. Në ato kupona kishte edhe kupona për çokolada. Qajo ka qenë dëfrimi, ushqimi, ma i mirë në atë kohën e fëminisë. Joral ka ndohë në atë kohë që nuk kishte punë baba, që me pas edhe gjumin pa e konsumu darkën. Mirë po, me që ishëm shumë fëmi, disi krejt ato i që ishëm me një farë harmonie, hareje, edhe kur s'kishka me ngranë, dishëm mu disponu edhe mi kalu natën pa vështërsi. Jo mi regjistrum si 5 vjeçarë në shkollë. Atëre ka qenë shkolla gatimore. Si sot më kujtohet, e kum pas mësuse një edukatore e cila kur nuk haroj. Ka qenë motra e Enis Preshevës, Presheva, e cila pa dhurë mësim në klasën e parë. Masa sa e kum pas Vilma Shkrelin, dhe kështu që shkollën fillore e kalova me do pedagoge jashtëzakonisht mira, ato në atë kohë nuk kishin arsimimin si sot që i kanë pedagoget, mirë po ishin për neve çdo gjë. Teri sa nuk e mësoj shumë bukur shkrimin, shkrimin me të cilën duhet bukur me shkru, nuk në aloshin me kalu klasën. Kështu e kryva 8 vjeçarën me do pedagog që kanë qenë me shumë entuziazëm, dëshirë, aspirata për gjeneratat e reja shqiptare që shkollohen, sa që ju di për nerë edhe ato gjenerata kryun një, kisha thonë, rini në Mitrovicë, e cila ma vonë në supët e veta i barti të gjitha të arritura tekniko, teknologjike, arsimore, kulturore. Qështë kujtani ju Mitrovicën që atë ku? Qëpar gjendje ka që Mitrovica pasu? Mendoj se Mitrovica ka qenë një qytet i veçantë, me një industri, minjera, shkritore edhe objekte të uzinave, të cilat nuk i kishte asë një qytet tjetër në Kosovë. Praktikisht ka qenë qytet i minatorve. Si thëmi e di kur u marshin rogat në Trepqe, për arsye se ato 2-3 ditë ishte një rëmuj e pa parë për me usiguru ose me gjana ushqimore, ose me veshmadhje, për arsye se shumë i që atyre punojshin në Trepqe. Trepqe ka qenë një qytet i cili ka përjetu gjitha ato gjana nga kolonitë angleze. Ka pas bazenet, fushat e tenisit, salat për balo, ka pas të gjitha ato në rrethe si në Stari Trg, Zveçan, po edhe në Mitrovicë. Andi, aty ka qenë rinia kosmopolite dhe kanë qenë të gjithë ata të cithë bilëm fillimisht nuk kanë pas ngarkesa nacionaliste. Ma vonë fillun këto ngarkesa, a është vërtet se në atë kohë, bilëm prej statistikave që kënë pa ma vonë, 73% në Trepqe edhe në organizata tjera prodhuse ka qesë kompësis sërbe. Me ndrimin e kësaj strukture u kriju në gjelozi, u kriju në situata
të padurushme që morën edhe kahin e nacionalizmit. Për këtë periudën që përfani ka pas salët balëve këtu, po flasim për vitet, derin vitet 50, apo? Po flasim për vitet 47, 8, 50, edhe ma vonë 60, se anglezët i kanë lënë fushat e tenisit edhe bazenin, kur kanë i këtujt, do më thonë, 24-500, veç edhe Gjermanat që i kanë pas, i kanë trashegu ato, kanë ditë mi shrizu. Anglezët kanë punun trepqe prej vitit 28, tere në 41. Në 41, patënar Gjermanët, 1928, apo? 1928 deri 41. Po. Ju tregoj një epizod pakës, ndoshta edhe historike. Pas Burgosjes ato, isha në Angli dhe shkoha në parlamentin anglez, kërkova që pse ju mos t'i merni aksionet e juve që i kini në trepqe. Drejt me thonë, ma te përdojsha që ato t'i takojnë anglezve se sërbëve. Parlamentarët anglez thanë, zotri, do t'i shqyqojmë këte edhe pëllom një dy dit ma ndi i takohë. Mas një dy dit e u takohë. Po më thonë, ne atje s'kena kurfar t'ardhuna, s'kena kurfar kapitalit tonë, për arsy se ai në vitet 50-ta është pagu nga ish Jugoslavia. Ma vonë, pata rast me ledzu në literatur që Titoja kishte bo pagesën e gjitha aty në obligimeve të anglezve, kuptohet, me presion, edhe ata kishte që hiqë dorë prej aksioneve të veta që i kanë pasën trepqe. Kreti kishte pas pagu Jugoslavia atëherë. E ajo, mu, e para herë mu dha në parlament, me gjithë se unë kom qenë trepqe, kom qenë në organe, po kur se kom pa historiatin e mbulimit të shpenzimeve të aksioneve që i ka bo Jugoslavia për Trepqën. E vishta me ju pyte dhe një për Mitrovicën, që farë qyteti ka qenë në pamje për shembo, pas luftës duke thora, au vrej që ka pas të mtime, apo se e kujdo një? Pytje shumë e mirë për arsye se po ma nxit nostalgjin. Mitrovica, një qytet me dy lymej të mëdhaj, Sitnicën edhe Ibrin, përveç që ja ka mundsu me pas pastërtin kulminante, ja ka mundsu që rënia pionerët me mësu edhe notimin, me përjetu të gjitha ato të mirat të cilat ish edhojnë lymejt të se të kanë kalonu për Mitrovicë. Mitrovica ka pas domin e kulturës, vitet e 50-ta, 60-ta, ka pas shoqnit të cilat janë marë me folklor, me muzik, po ka pas edhe klube të cilat kanë organizu për radiolidhje dhe fotoklubet. Padëbarsisht, unë ato klube krejt në atë kohë i kum kalu, edhe si fotoamater, edhe si radioamater, për arsysin Mitrovic, krejt kanë qenë ato të organizume. Në vite, do më thonë, 50-ta. A kanë qenë si në kuadrë të shkollës, apo ju vetë që një? Jo, në kuadrë qytetit kanë qenë. Në kuadrë qytetit kanë qenë të organizume si klube. Jo në finansu pjesërisht prej komunës, pjesërisht edhe pjesë martë aty që kanë qenë. Ka qenë diçka që besoj si kanë përjetu qytetet tjera në atë kohë në për Kosovë. Jo se jo Prizreni,
Prizene ka qenë një qytet jashtëzakonisht i mirë, i pasër, me një kulturë tepër të lartë. Mirë po Mitrovica e ka pas industrinë, ka pas tyra, ka pas mundësi të zhvillon çdo aspekt jetën kulturo-artistike. E di që ura i brit disa herë u rënu ndërtu, a ju kujtohet atë qysha qenë? Qysha. Ura ibrit është një prej urave të asaj kohë e veçantë, e metalit, e ndërkëtume pjesërisht me farkim. E cila ka qenë e ngusht, po ka pas karakteristikën e vetë që kur kalon të pajtoni, këtë ura u drëdhte prej inercionit të kambëve të kuajve. Ajo ka qenë një karakteristikë e veçantë që na shtmi shkoj shumë nur me nejt edhe me po se si po lëviz ura, si po dridhët ura. Kuptohet, në rrur kanë qenë vendet ku i nalasë si thmi. Gjana ka qenë pjesa e këkicit, mullini këkicit, për mullinën e Kikicit, du mi edhonë edhe një histori shumë shkurt. Ka qenë një mulli me vlera historike, jashtë zakonisht më dhaja, i ndërtu në para luftës. Edhe pas luftës u rënu krejt, pasi që nuk e mirë bajt e kërkush. Kur isha në sharë, thanit e lezit, ju pa ta propozu edhe pa ta pru vendimin që më ju ndimu me material në ndërtimor prej sharit, në Mitrovic, për ndërtimin e mullimit këkicit. Ka qenë për neve një histori e veçantë a i mulli. Edhe nostalgia për atë ko, kër shkëshën për Shën Gjergj me shelne, edhe i mërë shumë ato edhe hithat, ato jo në gjanat të cedat njëheri përjeton njëri me një dhe më kur jo, veç kuj, i kujtohon. Shelne, ajo në dhvila dronja që ka? Shelne ti... I kur që nuk e dhem. A pëse që... Shelne të e jënë... Më duke të edhe Shqip, jetojnë që ashtu. Si që ato të... Aty të... Qeshmja që është. Ato që shelgjët. Shelgjët. E me shelgjë e kuptu, shelgjë jo, shelgjë po. Që më së qarru për... Po, po, po. Mirë, dishtë ata shme në pitë dhe diqka për diqanin e babës ju se më dokë si interesante. Për ishte më bëjnë men, kush ka ardhë aty me qip tisha? Kanë qenë njerës rangut më të nalë apo që kanë qenë më posë më? Në atë kohë, kryesisht tesha, qepshin ata të cilët ishin në përpozita, ose të punësume në trepqë. Pas një kohë, jo shumë të gjatë, të gjithë ata orientuan që teshat i marrin jashtë. Për arsye se ju dokshin që baba ka met i demodume për ato teshat, qëfare e kanë qenë. Pra ndej, kjo ka vazhdu me zene vetë, edhe përmi 80% fshatartë më ndej jënë furnizu aty të baba me tesha. Ka qenë një zejtar i cili do këtë i treti në kretë Mitrovicën atë ko, edhe ka qenë një burë thatanak, i gjatë edhe shumë pëndorë. Insistoj une një dile që shkojmë të shohëm lojën. Ma te për arsy se nuk dojsha milion ato vetëm në dyqan, që i nimojsha, po edhe kisha nevoj pak një arktim në atë ku. Vendose edhe me mu. Shkum për shqyqojmë lojën, kur
disa thmi jevk, po e mledhin gjitha atë savatimin që i ka ra që i ka ndërtu stadionin, po e mledhin me kofe dhe po e qojnë shpi. Baba i pata, po e thot Burhan, këta po këqyrën prej dare, e unë një marë këtu me këqyrë top, rriti këtu, unë e shkova. Edhe mla mund stadion, a i ki. Këtu e cila loj ka gjenë? Po. Në atë kohë, kishte loj Trepqës, Rudarit, loj edhe Trepqa ka qenë në ligën e 4-të, ka qenë një ekip e futbolit e cira në atë pjesën e Sërbis ka zonë vende jashtëzakonisht francezëve, pasi që ligën e kishën të përbashkët me Sërbinë, me Kraljeve, Kragujevce, Beograde. Muj me thonë se në atë ko pa dalime nacionale, ka pas arktime të përbashkëta. Fatbatësisht, unë e kum pas shpinë ku kumë mërnu Mitrovic në qendër qytetit, të domi i armatës, vjetër. Edhe në domi në armatës, dyherë njaft organizojshin kurse për valzim. Shtari muzej kjo vjetë? Që kupto? Domi i armatës, a shrydojt si muzej sot, apo flasin për... Jo, e kanë shkatru, kanë rënë krejt. Në domi në armatës, dyherë njaft u mojshin kurse për valzim. Edhe aty si thmi, ne i përcel shumë ato gjana, dikur edhe veti shumë pjesëmarrës të alëshin e kurseve për valzim. Po, dy ditë tjerë në tjavës, u mëshin kurse për instrumente, instrumentalista, të, ata që të dishin, kanë qenë vlazën të mbaku, kanë qenë do sërpë, të gjithë ata u shtrojshin edhe ma vonë ishin në elitën e instrumentalistave të cilët e prezentojshin Mitrovicën si në Kosovë edhe jashtë Kosovës. Do me thonë, ka pas një jetë kulturozbavice për habi shumë matë madhe se sa dikur ma vonë. Ndoshta gjendja dhe standardet që kanë qenë tulta të jetesës, kanë mundësu disi që të gjithë të shoqënohen edhe të jenë në një farë mënyre si uniform për përcjellin e gjithë aty në kurseve. Edhe që s'ka qenë rasti për shemëll me qytete tjera, në ki pas rinin e qëra ka ditë me valzu, ka ditë marë këtu, kina pas teatrin. Do me thonë, e ka pas një jetë kulturo artistika, Mitrovica edhe në vitet 50-a, 60-a, e cila ka qenë për shembull për vise tjera. E ke një shku ju në teatër si iri? Po, po, jo që kom shku, po kom qenë ka erë edhe pjesë e ati teatrit. Kuptot si statist, po, kom qenë pjesë edhe ati teatrit. Më kujtohen shumë Don Kishoti, do pjesë të cilat në atë kohë u lujshin edhe ishin qesharake. Si ka qenë atë se po më duke që është dash një veshje veçantë nëse ke shku në teatër, nëse ke pa një shfaqje, ka qenë një pregaditje më veçantë në duke? Se ti ajo, për atë kohë më duke të, për të gjithë e njejtë, të gjithë marrë shumë pjesë, nuk mendoj se ka pas në i fërë dalimi të ose ndarje mes aty në matë varfën, ose matë pasur, ose matë dishum, ose matë padishum, për arsy se të gjithë e kishëm afërsisht një arsimim të njëjtë, ose ishëm me shkollat të dvjeqare, ose pa të fillu shkollat e mesme. Në edhim që edhe atëhere, kur fillum si studenta, në shkollën e nalë teknike, pa të më organizu
mbrëmje të kaltërta. Dhe lloj-lloj tjera shtemës Mitrovica. Mitrovica ka qenë një qytet i gjallë. Besoni që shpesh ata që vishin prej qytetet dhe të mëdha, përmenejt të familjarët të tërne, thëshin, po ju bre këtu keni një jetë jashtëzakonisht të mirë. Po edhe e kesho. Mirë po, kur filloj periuda e punës edhe luftër për eksistencë, atëre veç u harun gjitha ato arktime, ato gjanat edhe atë ishin me rëndësi. Ndërsa me të këtë dhe pak mrapa, nëse nuk e ki problem, ndërsa me të pytë për nonën Gjevahire. Po. Që zheman me, qëfar grupa qënë? Fatkeqisht e majn men që një gru e qëta ka qenë jashtëzakonisht punëtore e madhe, edhe sot më kujtohen këmbët e saja me nallune, skuquna, në borë, kur e shtrike kazanin me hi për me nalat teshat. Atëre sapuni ishte i radhë. Për fëmijëm të folë, ma vonë krejtë ka qenë ndryshe. Ajo u dufke neve, me nala, me në pastru, me qatë teshat të cilat i kishu, po ajo nuk kishte në atë kohë qerapa me vesh, po me nalune, me kumë të skuqne në probor, e ku ishte shpesh edhe të mbulu me nalonat me borë. Dhe me thonë, ka qenë një histori e përjetimit. Mirë po, në në gjahie, Gjevahire, kur njet vojen se ka shtingoj? Kur njet klynin e bimve se ka shtingoj? Ka ndodhë që me qenë e thirë në nëjë darkë ose nëjë darsëm, bukën e ka ungrë me një specë. Për arsysë se s'ka pas besim që aty nuk e kam përdorë vojën. Ka ungrë veç lynë kur ka pas, po ka rënu 96 vjetë. Edhe është për që di, baba ka rënu 76 vjetë, ajo 96 vjetë. Ka i në Ramazanë, po karakterësika që është për çudi për gjithë neve, ka qenë kjo që kur vojën në gojës të kashti. Apo jo duket edhe ju çudi kjo puna jo? Jo, shumë e mirë, po e pa arritshme për neve. Për vlezrit edhe motrat, të që ju jeni vetë i katërt i vllain familje, po, po. Edhe dy motra, njëna prej motrave... Ka vdek. Që vizati ka vdek. A më shpa këna ka udu që shkanë qenë dinamikat vrana për vrana vleznive, motrave? Që vizati në ka vdek 21 vjeqare, 61. Kena met në 4 vlazën, me gjithë motrën e vogël Shukrin, e që da tash është në pension, si mësuse ka punu kretë kohën, të cilët i një më shumë nanës. Pikrish këtu po duhe dhe në pakës më lidhë, që do thot një harmoni në familje. E kina pas një harmoni jashtëzakonisht të madhe. Sa që, kur u qëshën më nxës, gjithë prej neve i një më shumë nanës mi qurë dyshek. Kuptohet në dysheme, dyshek të shtrum, edhe ne si sardina të rama aty, motrën e vogël e kishëm shumë të vogël, edhe po në qëfë se u dufke diçka minimu nanës, nuk u thë shumë me emën, Ramadan, Recep, Orhan, po nishi, dyshi, treshi, shko një ma nanës, shko një ma. Ka qenë një harmoni jarëza kështë e madhe. Vëllohu i dytë Orhani, tash gjindët në Londër, me familje, me thmi, me krejt, atje kam migru për anje 20 vjetësh. Vlau i tret Rasimi, ose Ramadani, edhe aji ka dy emna. Oshtë këtu, oshtë në pension, inxinjer i maqineris,
ka dy vajza, dy djel, po thuja të gjithë të rahatum, mirë, e kanë një jetë mesatare. Se i ka dy emra? Shkon baba e regjistron me emën Rasim. Kur kthehet, gjyshja pëtët, mërë hajrulla, ti a din që keni Rasimin ton qërkajgjiu, e qyshja ke vënu emën, thot arnin dhe se kumdi që pja vënujmë Ramadan, se ka lirin Ramazan. Edhe kështu zyrtarisht e ka gjithë kund Rasim, a na e thirëm Ramadan, për arsy se kena pas Rasim qërkajgjiu, i lake edhe baba ka haru atëre që kena i lake edhe e ka. Recepi, inxhinieri diplomum, ka punu në elektrona, tash është në pension, ka një djalë e dy qika, të martum, me fëmi, me nipa, vilem këtu në mëngjes kanë qenë, ata sot i kërë hongër mërqenë në cilën përbashkë, nostalgjia atëre kërë e hajshëm me babën me nanën, edhe motra Shukria, si mësuse është pensionu, ka qenë mësuse, do me thonë të gjithë kanë qenë të arsimum prej një gjelëpërë dhe babës. E ju qështë keni vendos që në shkun këtë drejtem, a ju ka të tek zektaria, përshka se ka qenë qytet e një njërës, a... Une pas shkollës mesme e ku pas shumë në qef telekomunikacionin. Më marë me tension të ullëtë. Mirë po, trepqa atëre jep ke bursë. Bursi ka qenë aja që më ka detëru me shku në zetari. Se nuk ishte mundësi materiale që mundo prej familjes e me pas të ardhën për studime, pos me bursë. Bursi kredia, a patrimonësu, edhe ajo ka qenë në një farë mënyre kushti me cilën ju në balafacu si brucor, si student.